Do të ecim me të tjera zhvillime ku policia e Florës ka marrë njoftim se në lagjen Pavarësia një automjet është përfshirë nga flakët. Nga hetimet paraprake të shërbimeve të policisë dyshohet se zjarri është shkaktuar nga një shkëndijë elektrike, ndërkohë policia është duke kryer hetimet për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Policia e Florës rreth orës 19:30 ka marrë njoftim se në lagjen Pavarësia një automjet është përfshirë nga flakët. Menjëherë shërbimet e policisë bashkë me shërbimet zjarfikse janë afruar në vendin e ngjarjes dhe kanë konstatuar se në rotondën e skelës përballë Piceri Kolonat, një automjet tip Benz me targa VL2090C është përfshirë nga flakët kur përpasoi është dëmtuar pjesërisht pjesa e pasme e mjetit. Automjeti është në pronësi të shtetasit YG, 67 vjeç, banues në lagjen 10 Korriku, të cilin e kishte lënë të parkuar në momentin kur ka ndodhur ngjarja. Nga hetimet paraprake të shërbimeve të policisë dyshohet se zjarri është shkaktuar nga një shkëndijë elektrike. Policia po kryen hetimet për sqarimin e rrethanave të ngjarjes.